Fillimi i sesionit të ri parlamentar më 3 shtator 2012 vendos në rend të ditës edhe rinovimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pas konsensusit të arritur me skampeve politike për kodin rizgjedhor rreth një muaj më parë, që u përshëndet edhe nga faktori ndërkombëtar, e gjithë vëmendja është përqendruar në formatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e sidomos tek zgjedhja e kryetarit të këtij komisioni. Por kodi i ri ndoshta për herë të parë siguron në komision një shumicë të majtë, kur në qeveri është një koalicion i djathtë. E thënë ndryshe, sipas ligjit të ri, dy anëtar do t'i përkasin partisë më të madhe në vend, dy anëtar të tjerë partisë opozitare më të madhe. Sa i përket anëtarit të 5 dhe të 6 të komisionit, ata zgjidhen nga propozimet e grupimeve të dyta parlamentare nga majoranca dhe opozita. Praktikisht dy anëtar të KQZ së re do të jenë të Partisë Demokratike, dy të Partisë Socialiste, një i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe anëtari fundit do t'i përkas PBDN-s. Kryetari do të zgjidhet me një procedurë tjetër duke kaluar kandidaturat në komision ligjesh, si dhe në kuvend, por si përfundim do të jetë një përfaqësues i propozuar nga PD. Nga kjo aritmetike komisioni del se shumicën e anëtarve do ta ketë Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim, si dhe Partia për Bashkimin për të Drejtat e Njeriut, parti këto shumë të afërta me njëra tjetrën e me mundësi krijimi koalicioni në të ardhmen. Historia e zgjedhjeve në Shqipëri dëshmon se procesi zgjedhor kalon në një fazë krize kur diferenca e votave është e ngushtë, sikundër ndodhi me mandatin e thjerit në zgjedhjet politike në vitin 2009 apo në 2011-ën në zgjedhjet bashkiake në Tiranë, ku arrit një diferencë prej 10 votash. Skema e re e KQZ-s me ndryshimin e raporteve të partive kryesore mund të çojë në krijimin e aleancave të paqëndrueshme brenda vetë komisionit, mundësi kjo që favorizohet edhe nga fakti që për çështje të rëndësishme si rinumërimi, kodi përcakton një shumicë të cilësuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.